Jemi në studio me Pastor Akil Pano, një krishter me ndikim në jetën publike, shoqërore të vendit. Mirë se erdhe Pastor Akili. Mirë se u gjej, gjithmonë kënaqësi. Të jem në studion e familjes shtatë edhe vërtet është bekim edhe mundësia që më dha. Faleminderit e vlerësoj shumë. Më duket e vështirë të intervistoj një koleg në media, jemi kështu anë. Jo. Suksese për eksperiencen më të re radiofonike që keni nisur. Por që përballë eksperiencës tuaj, nuk jam shumë pra vi me një modesti në dimensionin e komunikimit media, sepse asnjëherë nuk kam dashur që ta vendos veten në pozitën e një gazetari, pasi nuk kam këtë background. Natyrisht janë njerëzit janë mësuar të më shohin, të diskutojë dhe të komunikoj tema të ndryshme në agorën e debatit publik përmes medias. Çështjet e karakterit social, etik, moral, familja, shoqëria, besimi. Megjithatë është e vështirë ta shmangësh këtë rol, rolin e gazetarit. Unë them se ti je futur disi aty. Mendon se e bëj? Besoj se po. Jini ndër të krishterët pastorë që jini të përfshirë më së shumti në media televizive, në studio, keni zgjedhur apo ju kanë zgjedhur në krimin e një profili të një figure publike? Unë besoj se më kanë zgjedhur. Por jo në dimensionin njerëzor. Jo në dimensionin njerëzor dhe lidhur me këtë zgjedhje, natyrisht që është një udhëtim, është një rrugtim i gjatë, që lidhet me idenë e kualifikimit për ta përmbush këtë thirrje, pra këtë mision. Unë besoj që është thirrje, disa njerëz e kuptojnë më mirë me fjalën vokacion. Dhe kur thash më kanë zgjedhur, unë besoj që është Perëndia që më ka caktuar për këtë shërbim, për këtë shërbes. Është një thirrje e brendshme, por edhe një dëshirë jote, sepse besoj që këto vijnë paralelisht aty. Vijnë dyja. Kur Zoti jep një thirrje, atëherë dëshira nuk mungon. Dëshira është brenda kësaj bindje të brendshme. Pra thirrjen ne e shikojmë si një bindje të brendshme. Dikush më parë më drejton një pyetje, thotë: "Ore, po ju pastorët si bëheni pastor?" Edhe është një nga çështjet që në fakt duhet diskutohet në komunikimin pastoral. Si mund bësh pastor, si mbillet një kish, pra çfarë është kjo gjë që bëjmë neve? Së pari është thirrje, është një vokacion, e cila përkthehet brenda pavedijes individuale me një bindje të thellë, me një bindje të fortë, me një bindje, një dëshirë, e cila përgjatë rrugëtimit më pas duhet kualifikohet, pra duhet provohet. Duhet provoj. Dhe besoj që gjatë tyre 13 apo 14 viteve të dalë vetmia publike në mënyrë intensive, në median vizive, por edhe në radio, besoj që është provuar. Është provuar këtë. Ka sfida në të qenit figurë publike? Pra, cilat janë sfidat e një të krishteri? Unë mendoj që së pari një krishter duhet kuptoj që do të thotë jesh i krishter. Ne jemi thirrur që të jemi të ngjashëm me Krishtin dhe të kemi atë si modelin ton që na udhëheq, që na paraprin, modelin ton që na frymëzon, që na drejton çdo ditë në botën e mendimit, në botën e shpirtit, por edhe në botën e veprimit. Në studimet e mia, herës kam dhënë re që shoqëria njerëzore ka qenë jo pak e zhgënjur me të krishterët. Gandhi thotë që unë dua Krishtin tuaj. Ma dhe dua shumë, por jo të krishterët tuaj, sepse ata janë kaq të pangjashëm me Krishtin. Dhe këtu shihet e gjithë dilema, se sa jemi të mundur që ta pasurojmë Krishtin, pra sa i madh është Krishti në jetën tonë, sa të ngjashëm jemi ne me të. Dhe kjo lidhet me gjithë filozofinë e kryqit, sa jemi në gjendje që të boshatisemi nga vetja, dhe të mos jetojmë jetën tonë, e cila në qendër të saj, kryesisht mbart veten. Pra neve fatkesisht kemi ndërtuar një univers me njeriun dhe veten dhe dëshirat në qendër. Mirë, por unë herës i them njerëzve që më rrethojnë që i bie që ky univers jetë shumë i vogël, shumë mediokër, pra duhet të ndryshojmë qendrën, epiqendrën e universit tonë në mënyrë që të zjerohet i gjithë universi rreth nesh. Edhe nuk ka qendër më të madhe se sa vetë krijuesi i universit. Ai duhet të bëhet qendra e universit tonë. Pra, thë ndryshe, një krishter me një krisht të madh do ta reflektoj dashurinë e Krishtit, mësimin e Krishtit, virtytet dhe vlerat e Krishtit kudo në shoqëri. Të ka ndodhur ndonjëherë pastor të kesh thënë që nuk dua të dal më në media, s'dua të jem figurë publike? Për aq sa shikon mision,
edhe shikon të lidhur me jetën tënde, pra nuk e shikon si një aksesor, si një aktivitet, por shikon si pjesë të shërbimit tënd, të thirrjes tënde, vokacionit tënd. Natyrisht është shikë vështirë për me thënë jo, më ka ardhur këtu. Në fakt ka pas momente që kanë qenë të vështira. Debate që kanë zgjat 2 orë gjysmë në mediat kryesore të vendit, në televizione kombëtare, që unë në momentin që kam qenë i përfshirë në këto debate nuk jam ndier as pak mirë. Dhe jam ndier nën tensionin e debatit, presionin e madh të debatit dhe pyetjet e mëdha që kam pas kanë qenë a kam përfaqësuar mirë Krishtin, a kam përfaqësuar mirë lajmin e mirë të Biblës, a kam përfaqësuar mirë këtë komunitet besimi që më do dhe lutet për mua. Dhe po kur je brenda tensionit, nuk e shikon gjërat me përqasjen e dur, sepse je brenda, do duhet disa orë kur të ritransmetohet programi. Kjo vjen më pas. Edhe shikon më mbrapa. Ka pas raste që kam qenë ndër dyshas, por besoj pjesën më të madhe, jo, pjesën më të madhe jo. Edhe në ato tema dhe ato tematika të cilat kanë pasur shumë polemik, shumë kanë qenë shumë kontroverse çështje që janë trajtuar aty brenda, debatet kanë qenë forta. Por misioni është i madh, misioni është shumë i madh. Duhet edhe misioni që unë shikoj që lidhet me shërbimin tim në media, natyrisht nuk diskutohet që vjen nga Zoti dhe lidhet me Zotin, por është për te misionit që ne trajtojmë hera herës brenda suazës tonë, në familjen tonë besimit në kishë. Është diçka që lidhet me njeriun, diçka që lidhet me ndërtimin e njeriut, me rithemelimin e njeriut. Në modernitet, fatkeqësisht, ne kemi braktisur njeriun dhe kemi zhvendosur vlerën. Nga njeriu e kemi vendosur tek sendet, tek paraja, tek objektet, duke krijuar kështu një bjerrje, një tkurrje dhe një regres të madh shpirtëror. Pra kemi dështuar të ndërtojmë njeriun shpirtëror, njeriun e vlerave dhe të virtytit, dhe kemi ndërtuar një njeri i cili në shumicën e kohës është ngjashëm me një fasadë të bukur nga jashtë, por brenda ndeshet me pyetje, frikra, shqetësim, pasiguri, boshllëk të madh, dhe nuk di se ku ti adresoj këto pyetje dhe këto çështje që e mundojnë së brendshmi. Dhe unë mendoj që unë personalisht shpresoj që të kem qenë një dritare sa do e vogël, shpresë edhe dritë. Po. Pastor, çfarë peshe zë fjala e Perëndisë Bibla në të gjitha mesazhet që ju përcjellni tek jo besimtarët përmes mjeteve të ndryshme të komunikimit? Unë besoj që është e gjitha. Besoj që është e gjitha. Natyrisht që duhet të vijë në një mënyrë të dashur dhe në një mënyrë kontekstuale. Pra, shikoj mesazhet e besimtarëve hera herës që nuk janë shumë, fakt janë pak, por që unë i shikoj me shumë kujdes që më çojnë Facebook apo në Instagram dhe më thonë, pastor, pse nuk fole për gjykimin e Zotit në këtë debat televiziv, pse nuk fole për pendes, pse nuk i thirre mëkatarët të pendohen. Dhe në fakt, shpesh herë në kisha tona, ne në qendër të mesazhit vendosim gjykimin, pendesën, thirrjen për pendim, sepse shikojmë këto si thelb të transformimit të mëtejshëm që duhet ndodhë tek qenia, pra pa pendim, pa një kthim 180 gradë nga rrugët e mëparshme. Është e pamundur që njeriu të rigjenerohet dhe të rilindet dhe të vijë tek një raport i gjallë me Perëndin krijuesin e universit. Por unë jam përpjekur që dashurinë dhe të vërtetën të mos i ndaj nga njëra tjetra. Krishti thot Gjoni te kapitulli 3 vargu 17, nuk erdhi që ta dënoi botën, por që bota të shpëtoi nëpërmjet tij. Dhe mesazhi i Jezusit është një mesazh i cili në vetvete, në thelbin e vet, ndërtohet mbi të vërtetën dhe mbi dashurinë. Kështu që unë jam përpjekur që ti sjell të dyja së bashku. Por keni parasysh që kur unë fillova shërbimin tim në media sekulare të vendit, jo shumë njerëz, madje kanë qenë jashtëzakonisht pak njerëz që dinin çdo të thoshte fjala pastor, çdo të thoshte fjala ungjillor. Shumë njerëz nuk e kishin idenë se çfarë ishte Bibla. Një histori shumë e shkurtër. Disa vite më parë bashkë me bashkëshorten, po kalonim në ato rrugicën pranë banesës ku ne jetojmë në Tiranë, edhe shikojmë në anë të rrugës një grua e re e cila rrëzohet, i bjet fikët. Ndalëm i erë makinën, i ofrojmë ta marim brenda dhe për ta çuar në spital.
Ajo na tregon dhe thot që ishte shtatzën edhe si duket nga ndikimi i shtatzanis, i bie Po, fikët, i dhe ka thot jam ndodhur. shumë mirë, por nëse mund të më çonin në shtëpi, thot në vend të spitalit, do ta vlerësoja më shumë. I tham patjetër. Me shumë gëzim po e çonim drejt shtëpisë edhe në atë minuta nisëm të ndërtonim një bisedë bashkë. Është diku viti 2009, 2010, 2009, 2010. Ende unë nuk isha dalë në mënyrë intensive në media vizive. Edhe gruaja po më tregon se çfarë i shoqi bën, çfarë ajo bën. Edhe më pyetën thotë, "Po ju me çfarë merrni?" Unë i them, "Unë jam pastor." Ajo nis të qesh më të madhe në makinë. I them, "Pse qesh? Pse duket diçka Se interesante?" kishte dëgjuar Më asnjëherë. fal, ta kam dëgjuar sa për pastor gjerman. Pra lidhe me këtë qenin që Me ne në racën e Shqip, me tyre. racën e tyre që ne në Shqip e njohim si pastor gjerman. Në fakt i thash unë jam pastor shqiptar, po mos ki frikë se nuk jam i Nuk dëmshëm. jam i rrezikshëm. As nuk le, as nuk kafshoj. Ishim bashkë me bashortën në makinë, pra ishte një moment shumë humori, por çfarë unë kuptova? Unë kuptova që deri në fund të vitit 2009 ne ishim në një shoqëri krejt emuluar për një tisi errësire, lidhur me të vërtetat shpirtërore, lidhur me të vërtetat e besimit, dhe lidhur me të ato të vërtetat të mëdha të cilat ne na karakterizojnë dhe që ne bëjmë. Pra shumë njerëz kulturën tonë 10, 12 vjet më parë nuk e dinin se çfarë do thotë ti jesh pastor, çfarë është Bibla, a ka jetë pas vdekjes, çfarë është komuniteti ungjillor. Përmes një pune intensive, tashmë besoj për gjatë gjithë këtyre viteve dhe shpresoj. Në Njerëzit fakt, kanë më shumë informacion. njerëzit jo vetëm kanë shumë informacion, por nga informacioni që unë kam, prej njerëzve që shkojnë në burgje, pra kapelan dhe ungjillor që shkojnë dhe ungjillizojnë në burgje, apo besimtarve që shkojnë dhe ndajnë literaturë ungjillizimi me jo besimtarët, me njerëzit e shoqërisë tonë, kur dëgjojnë prej tyre pyetjen çfarë jeni, çfarë besimi është ky? Unë jemi krishterë ungjillor. Au, ju jeni me pastor Akilin që ne e shohim televizor. Po, vërtet duam që ta marrim këtë literaturë, duam ta lexojmë ose drejtorët e burgjeve, mirëpresin kapelanët tan që shkojnë. Pasi Dyert e hapura. fatmirësisht, lavdi Zotit, jam vërtet i përulur, ta them. Jam thellësisht mirënjohës që mund shikoj ka një ndryshim në kulturën tonë. Dhe kjo është çështja e madhe, pra që ndryshoj kultura e një vendi, e një kombi, duhet shumë kohë. Një sociolog i njohur thotë duhen 250 vjet. Ne nuk e kemi këtë kohë që ndryshojmë kulturën tonë kombëtare lidhur me të vërtetat e mëdha të besimit. Por mbase është një mrekulli, por mbase është një mrekulli e cila vjen edhe përmes një komunikimi të vazhdueshëm të vërtetave Po, hyjnore në media. me publikun. Kështu. Por çfarë dobi e ka kur një pastor merr pjesë në tërezat e opinionbërjes? Në dimensionin personal apo në dimensionin e opinion bërjes. Opinionbërje, sipas asaj, un flas për një përqasje të një situate në lidhje dhe me kontekstin biblik. Un shpresoj që komunikimi të jetë i qartë. Për hir të vërtetës nuk jam i vetmi unë që dalin televizione. Ka dhe koleg të tjerë që dalin edhe komunikojnë të vërtetën e Biblës. Edhe në fund të ditës duhet kemi parasysh që jetojmë në një shoqëri e cila ndërton pikpamjet, ndërton modelet përmes opinioneve të krijuara dhe opinionet i krijojnë njerëzit e mendimit. Opinionet nuk krijohen brenda një dite. Opinionet, qoftë të gabuara, qoftë të pavërteta të mëdha, qoftë e vërteta, ndërtohet përmes një pune të vazhdueshme. Edhe unë besoj që mbase përmes një dalje publike ose përmes një bashkëbisedimi, një debati televiziv, mund të mos krijojmë dot një opinion, por mund të sjellim një rrezë drite, mund të sjellim një rrezë shpresë, mund të sjellim një ndikim që mund të jetë i qëndrueshëm mbase për njerëzit që na ndjekin, jo domosdoshmërisht për njerëzit që janë aty të pranishëm. Gjithsesi, duhet të them që në ato reklamat midis komunikimit live në debatet televizive, një pjesë e mirë e njerëzve që janë kundërshtar në debat që zhvillohet në televizion. Janë njerëz se cilët vërtet thonë, o pastor, vërtet ne dëshirojmë të di më shumë, dëshirojmë mbase nëse do të japësh një bibël. Ka njerëz nga ata të cilët duken kreta akull dhe të mbyllur në një komunikim televiziv, dhe në përballje që ne kemi hera herës, por në fund ndajnë pjesë nga jeta e tyre dhe kërkojnë lutje, kërkojnë mbështetje shpirtërore.
Është vërtet interesante. E gjithë gjëja është ne duhet të kuptojmë që i krishteri duhet ndërtoj një marrëdhënie komunikative, ndërvepruese me shoqërinë, me individin. Pra mendon se duhet të ndryshojë diçka në këtë drejtim sepse ka shumë pak të krishterë në debate publike. Çfarë duhet të ndryshojnë? Unë mendoj që kjo do të vijë në mënyrë krejt natyrshme, do të vijë në një mënyrë organike. Dhe i krishteri duhet të jetë i krishter. Kjo është çështja ime e parë. Pra, vetë Zoti thotë, ndriçoni dritën tuaj, ju jeni drita e botës, ju jeni kripa e tokës. Edhe dritën mos e vendosni në shtrat apo në tryez, por vendoseni në shandan që t'i japi dritë shtëpisë së saj. Ne jemi thirrur që të jemi të shkëputemi nga ajo maja që Krishti e konsideron maja e fariseut, që është hipokrizia. Pra, aktrimi, loja me maska, që të krishterë shfaqemi në komunitetin e besimit në kishë, jo të krishterë shfaqemi me jo të krishterët, ateistë shfaqemi me ateistët. Pra, jemi thirrur që të jemi një strukturë monolite në dimensionin shpirtëror, në mënyrën se si ne e perceptojmë dhe mos kemi drojë, mos kemi turp, të jemi vetja lidhur me besimin mes komunitetit. Pra, një mjek nuk ka nevojë fare që dali në media edhe të flasë për besimin e vet. Të krishterë. Ai mund ta ndajë besimin e vet, duke qenë një mjek i pakorruptuar, duke mos marrë rishfet nga klient, nga pacientët, merr fjala klient sepse fatkeqësisht në kulturën tonë një pjesë e mjekëve shikojnë pacientët klient dhe jo pacient, njerëz për të ndihmuar. Pra një mjek i krishter mund bëjë një dallim dhe një ndryshim jashtëzakonisht shumë të madh. Aty ku është dallimin e madh midis kolegëve dhe vetes, por gjithashtu dallimin e madh midis vlerave të shërbimit, kujdesit, dashurisë, dëmshurisë. Një mjek. Por ç'a mund të themi për gjyqtarët? Që mund të themi për njerëzit që janë në sistemi gjyqësor, për prokurorë, gjyqtarët. Por në politikë, në media, kudo. Patjetër. Pra jemi thirrur që të jemi ata që jemi. Po nëse nuk jemi ata që jemi në kishë, nëse nuk jemi në zjarr, nëse vërtet nuk jemi duke përjetuar dashurinë e Zotit. Dhe nuk jemi njerëz lutjes, dhe nuk jemi njerëz që e kërkojnë vërtet Zotin. Atëherë është vështirë që të pretendosh se do të jesh në parlament. Apo do të jesh aty ku betejë është e madhe dhe ashpër. Po, pastor dua të dal tek një pyetje që marr shkas nga biseda. Në gjitha daljet e tua, ndërsa je në komunikime, në kontakt të vazhdueshëm me njerëz të ndryshëm, të shtresave të ndryshme, sa të hapur janë shqiptarët për Ungjillin? A ka ndryshuar shumë vitet e fundit kjo pjesë? U mendoj që shqiptarët janë të hapur si çdo qenie tjetër njerëzore për Ungjillin. Në kontekstin kulturor dhe shoqëror, mendoj na jep mundësinë që të kemi një dritare lirie për të folur me çdo njeri, natyrisht duke pas përqasjen e dur, duke mos shku me një shkop gjykimi tek njerëzit, dhe mos me prezantu Zotin si një Zot i cili do të derdhi zjarrin e zemërimit të tij nga qielli, nëse ju nuk bëni 1 2 3 4 gjëra. Por Zoti i Biblës është dashuri dhe është Zoti i hirit dhe Zoti i mëshirës, edhe një Zot i cili pret kthimin e plankprishësve në shpinën e vet. Unë besoj që është një dritare madhe e lirie që neve kemi përpara. Por në këtë dritare dhe përmes kësaj dritare duhet me ardhë me përqasjen e dur, me zemrën e dur, me sjelljen e dur përpara njerëzve. Dhe besoj që në fillimet e hapjes Shqipërisë për Ungjillin kemi parë një uri më të madhe. Por këtë uri të madhe që kemi parë për Ungjillin, pasi shikonim sheshet mbusheshin plot, takimet të mëdha ungjillizimi që ndodheshin, bëheshin në kinema, në teatro, ungjillizime masive. Shqiptarët në atë kohë nuk kanë qenë të hapur vetëm për Ungjillin, por kanë qenë të hapur për perëndimin, kanë qenë të hapur për ndryshimin e një sistemi që i robëroi për 50 vjet në radhë. Kanë qenë të hapur për atë që neve njohim si përfitimin e menjëhershëm, i cili solli dhe prodhoi edhe piramidat e famshme edhe gati çoi vendin në luftë civile në vitin 97. Vijojmë me këtë hapje, por në një dimension tjetër. Njerëzit janë pak më të kujdesshëm. Unë shikoj që ka kujdes, njerëzit duan ta ruajnë veten edhe nga sekte dhe grupime kulte të caktuara. Jetojmë në një shoqëri e cila priret prej një mentaliteti
priret përmes një të mendoj filozofinë e një besimi monoteist inkluziv, gjithëpërfshirës, pra shumica shqiptarëve thonë, po e dim që ka një zot, pra është një lloj agnosticizmi i lehtë, por se si ai është ne nuk e dim, por nga ana tjetër të gjitha fet për atë zot flasin, pra një lloj monoteizmi inkluziv gjithëpërfshirës, pra një zot, jo politeizëm i shumë si zotash, por të gjitha fet aty çojnë. Në fakt, krishterimi ungjillor, krishterimi historik nuk na paraqet një monoteizëm inkluziv, por ekskluziv. Pra kemi të bëjmë me disa të vërteta të pandryshueshme të deklaratave të Krishtit, i cili shpallë dhe deklaron që ai është udha e vërteta dhe jeta, nëse dikush do të shkojë tek Ati, mund të shkojë vetëm nëpërmjet Krishtit. Ai është drita e botës. Dhe këto të vërteta, natyrisht, ne nuk mund të bëjmë kompromis me këto të vërteta. Por këto të vërteta duhen sjell në një mënyrë jo vetëm me fjalë, por edhe nëpërmjet mënyrës sonë jetuar. E cili mund të ishte një mesazh inkurajimi për ata që po na ndjekin pastor, se si të krishterë mund të jenë një ndikim në jetën shoqërore publike të vendit, me një përmbledhje? Po me një përmbledhje të shkurtër unë do thoja që shkëlqeni dritën familjes parë. Pra jeni bashkëshort, duke reflektuar dritën e Krishtit si kryebari që kujdeset për familjen, duke marrë përgjegjësitë që duhet një burr me marrë në shtëpi sepse ka jo pak burra që nuk marrin përgjegjësi, që duhet për me qenë bashkëshort, për me qenë baba, përgjegjësitë për me qëndru besnik premtimeve të martesës së pari aty, po të njëjtën gjë mund të them edhe për zonjat, edhe për bashkëshortet. Pra fillon familje, dhe aty në familje ne duhet të mbajmë altaret e lutjes të gjallë. Aty duhet hapet Bibla, Bibla duhet jetë e dashur për familjen, për fëmijët. Bisedat tona duhet orientohen rreth të vërtetave shpirtërore, të cilat udhëheqin dhe drejtojnë të gjitha të vërtetat e tjera që lidhen me dimensionin social të jetës, me dimensionin ekonomik. Ku mbështetemi kur kemi frikë? Ku mbështetemi në një kohë pandemie si kjo? Ku mbështetemi në momentet kur padia na rrethon apo kur përballemi me dallë të larta të vështirësive të jetës? Tek Zoti. Pra nëse Zoti është i madh në shtëpi, nëse Zoti është i madh në familje, atëherë ai do të shkëlqejë, do të reflektojë. Pra nuk do të shikoj kurrë si qëllim në vetvete iden që hajde tani të sillemi si figura publike për jashtë edhe të përcjellim një mesazh, kur ne nuk e jetojmë mesazhin. Pra ne duhet të kuptojmë që mesazhi dhe besimtari duhet të jenë një. Mesazhi dhe individi duhet të jenë një të pandar. Ky është edhe misteri i mishërimit të vetë Zotit. Zoti, fjala, u bë mish, mori një trup. Dhe bota këtë pret të shohë me padurim, thot Shëmpari i Madh, shfaqjen e lavdishme të bijve të Perëndisë. Sa e lavdishme ka qenë kjo shfaqje, ky manifestim, kjo prezencë e jona, është për tu parë, por mendoj që të gjithë rritemi, të gjithë maturohemi, të gjithë duhet kemi një analizë të brendshme dhe duhet reflektojmë së brendshmi edhe në mënyrë graduale. Në mënyrë graduale, të mos lodhemi së bëruri të mirën. Pastor, unë dua të të falenderoj. Është bekim të shohim punën tënde, atë çfarë po bën, shembullin tënd që je duke dhënë në komunitet. Nela, ju falenderoj unë shumë edhe jam vërtet mirënjohës edhe për komunikimin e medias 7. Ju e dini që fillimet e mia kanë qenë në Radio 7, në këtë media. Dhe ju jam mirënjohës për komunikimin e dritës përmes kësaj media, përmes televizionit tuaj edhe përmes radios. Ju uroj gjithë bekimet e Zotit në jetën tuaj, personale, në familjen tuaj, edhe në median që ju punoni. Dhe gjithashtu, më lejoni edhe një herë që të përcjell bekimet e Zotit për miqtë tuaj që ju ndjekin besnikërisht përmes faleminderit. Programeve. Shumë bekime, pastor. Ne jemi thirrur për të ndikuar botën dhe jo ne të ndikohemi prej saj. Jemi thirrur për të lënë shenjat tona si të krishterë në çdo fushë të jetës njerëzore. Jezusi tha që ne jemi drita e botës, le të përcjellim dritën tonë. Kemi ardhur në fund të programit Familja 7, kalofshi bukur.